بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد تجيث فلندريمت تكون فتم الله سبحانه وتعالى بشندتت متميرة ذبكيمة الله سبحانه وتعالى شوفشن për të dërguarin e ti Muhammedin صلى الله عليه وسلم Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Në një emision të kaluar, filluam shpjegimin e hadithit pejgamberit alayhi salatu wasalam që transmeton të imam muslimi në sahihun e ti nga Temim ed-Dari i cili e kishe dëgju pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thënë, ed-dinun nasiha, feja është Feja është kullim, feja është transparencë, feja është sinqeritet. Dhe shpjeguam në emisionin e kaluar se nuk po bëhet fjalë thjesht për një këshill, dhe është një gabim të përkthehet këshill. Feja është këshill, si nga ana gjuhësore, si nga ana argumenteve të shariatit që ne kemi treguar në emisionin e kaluar, ashtu dhe nga argumentet logjike dhe të arsyes se si ndërtohet hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku folën po ashtu për sinqeritetin ndaj Allahut xhalla xjalalu. Sinqeritetin ndaj librit të tij, të jesh i kulluar dhe sinqert me librin Allahut subhanahu wa taala dhe arritëm po ashtu të qenët i kulluar dhe sinqert, besnik dhe i vërtet me të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wa salam. Pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam vjen dhe priset e besimtarve dhe masa e gjerë e muslimanve, gjë të cilën ne do ta shpjegojmë sot me lejen Allahut xhalla xjalalu dhe do të shikojmë që me mbylljen shpjegimin e këtij hadithi sa i rëndësishëm është ky hadith në jetën tonë fetare, sa i rëndësishëm është ky hadith në praktikën tonë fetare, sa i rëndësishëm është ky hadith në jetën tonë jo thjesht në veprimet, adhurimet, punët e ndryshme por për të reguar që këto pun, veprat të ndryshme që i bëjmë, a jemi të sinqert, për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala apo jo, ashtu si ku shpjeguam, herë të kemi shpjeguar herë të tjera që nëse don të jesh i sinqert me Allahun xhelle xjalalu, vetëm atë duhet të pranosh si Zot. Mirë po shumë për njerëzve e pranojnë se Allahu xhelle xjalalu është ai i cili i krijoi. Mirë po vetëm ai duhet të adhurohet, vetëm ai duhet të falenderohet, vetëm ai duhet të madhërohet, vetëm prej tij duhet të kërkojmë ndihmë dhe vetëm prej tij duhet të vetëm atij duhet i lutemi dhe vetëm atij duhet i mbështetemi, vetëm atij duhet vetëm prej tij duhet të shpresojmë. Dhe vetëm nga Allahu xhalla xjalalu duhet të kemi frikë për gjërat të cilat vijnë vetëm nga Zoti edhe jo të kemi frikë të shpresojmë nga krijesat e Allahut subhanahu wa taala të cilët janë krijesa sikurse ti, ata kanë sikletet e tyre, ti ke sikletet e tua, ata kanë problemet e tyre, ti ke problemet e tua, ata kanë hallet e tyre, ti ke hallet e tua dhe ata krijesat pra ndihmojnë dhe rrethullohen rreth njëri tjetrit, çka do thotë se janë mjete me njëri tjetrin, shkojnë dhe vijnë tek njëri tjetrin, bëhen sebebe për njëri tjetrin dhe Allahu xhelle xjalalu është i vetmi ai i cili sjell dobin apo dëmin për njerëzit e ndryshëm si pas meritave të tyre, pra meritojnë apo jo, mbi atë që ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po shumë njerëz thonë që ne jemi të sinqert me Zotin dhe shikojmë që ky lloj sinqeriteti që pretendojnë këta njerëz nuk është i vërtet. Pse? Se ja ku është libri Allahu xhalla xjalalu, Kurani famëlar, të cilin nuk e këndojnë, të cilin nuk e lexojnë, nuk e shfletojnë librin e Zotit dhe nuk shikojnë kuptimet e gjërat të ti dhe në të njëjtën kohë nuk mundohen, nuk e vën veten e tyre në mundim që të zbatojnë të gjitha ato urdhra të Allahut subhanahu wa taala dhe ato urdhra edhe ato dhe nuk largohen nga ndalesat e ndryshme nga të cilat ne ka ndalu Allahu subhanahu wa taala. Andaj dhe unë e fillova ligjërimin e sotëm në këtë emision thjesht një përkujtim mbi sinqeritetin ndaj Allahut dhe ndaj librit të Zotit për të treguar që pesë gjërat që ka përmendur
pejgamberi alayhi salatu wasalam të jemi të kulluar edhe të sinqert me Zotin, pastaj me librin e tij, pastaj me profetin të dërguar nga Allahu xhalla xhelalu, pastaj me prisët e besimtarëve edhe me muslimanët në përgjithësi, në masën e muslimanëve, janë lidhur ngushtë të gjitha me njëra tjetrën. Nëse ti je sinqert me Allahun dhe nuk je sinqert me librin e Zotit, atëherë ti kurrë nuk do të bëhesh njëri i devotshëm. A nëse pretendon se je sinqert me Allahun xhalla xhelalu edhe je i sinqert me librin e Zotit, atëherë do të shikojmë se me të vërtetë është një pretendim apo je i sinqert në qenien tënde me atë që pretendon. Me çfarë ta lidhim të? Me sinqeritetin ndaj pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të cilin thot Allahu xhalla xhelalu: "Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Thuaj o Muhammed, pra o Muhammed, urdhrin tim që un po ta kuptoj ty, tregoja njerëzve të tjerë, tregoja muslimanëve, tregoja besimtarve, in kuntum tuhibbun Allah, vërtet nëse ju e doni Allahun xhalla xhelalu, atëherë fattabi'uni, ndiqni mua, ndiqni rrugën time. Ndiqni ato gjëra që unë ju kam dhënë juve, dhe çfarë do të bëj vaki më pas? Ju hbibkumullah, dhe Allahu do t'ju doj juve. Çka do thotë që Zoti mëshirëplot dhe Zoti plot fuqishëm e ka lidhur ngushtë dhe ka kushtëzuar dashurinë e tij ndaj krijesave, nëse krijesat e ndjekin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka do thotë se nëse ne ndjekim rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çfarë do të thotë? Do të thotë se ti je treguar i sinqert me pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam, në të njëjtën kohë, vetëm në këtë lloj forme do të meritosh dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Në një ajet tjetër kuranor thot Allahu xhalla xhelalu: "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Çfarë ju ka dhënë juve pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, merrni atë. Dhe nga ajo gjë nga e cila ju ka ndaluar pejgamberi alayhi salatu selam, largoheni nga ajo. Ky është një argument i qartë për të gjithë ata njerëz të cilët e besojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, por thonë që ne na mjafton Kur'ani si libër, dhe duke qenë se Kur'ani është libër hynor, është libër i pagabushëm, është libër që ka zbritur drejt për drejt nga Allahu xhalla xhelalu, atëherë me çdo kusht duhet ta ndjekim Kur'anin, fjalën e Allahut xhalla xhelalu, dhe nuk është më e nevojshme që ne të ndjekim urdhrat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ky nuk është gjë tjetër vetëm se një mashtrim nga shejtani i mallkuar, ku Allahu subhanahu wa taala na ka thënë fareqar në Kur'an anin familjar, dhe na ka urdhëruar që të largohemi prej shejtanit dhe hapave të tij, sepse shejtani më të vërtet është armik i hapur ndaj njerëzve. Andaj dhe nëse njëri i thot unë do të besoj dhe do të praktikoj vetëm se çfarë thot Kurani familjar dhe nuk do të përqendrohem në sunetin e pejgamberit alayhi salatu vesselam, atëherë ky njeri jo vetëm që nuk është i sinqert me të dërguarin e Allahut xhella xhelalu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, por ka devijuar nga rruga e drejtë, sepse Allahu xhalla xhelalu në Kur'anin familjar thot: "Ndiqeni Muhammedin, veproni sipas urdhrave të tij." Domethën, ose në një jetë thot: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Profeti nuk flet me kokën e tij, por se profeti Muhammed alaihi salatu wasalam flet me atë që ka mësua Allahu xhalla xhelalu. Andaj dhe, kur Allahu fuqiplot në urdhëron, kur thot se atë që je pejgamberi sallam merreni, atëherë ne duhet të marrim. Çfarë na ka ardhur nga pejgamberi sallam? Na ka ardhur vetëm Kur'ani? Jo, pashallahun. Na ka ardhur Kur'ani, na ka ardhur dhe komentimi i Kur'anit, dhe sqarimi i Kur'anit, dhe sqarimi i fesë, dhe sqarimi dhe qartësimi i shariatit islam, me atë që quhet ndryshe sunnet. Çfarë është sunneti? Sunneti është tradita profetike, të gjitha veprat, të gjitha miratimet dhe të gjitha fjalët, të cilët janë transmetuar me zinxhire të sakt, janë transmetuar në transmetime të sakta nga pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, atëherë ky është
Sunneti dhe tradita e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka do thotë që në 23 vjet në jetën e tij pejgamberike dhe me perlat e tij profetike Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se ka sqaruar Kur'anin famëlart, jo më kot Allahu xhalle xjalalu thot wa aqimu salata wa atu zakata, faleni namazin dhe jepeni zakatin. Nëse ne do të themi që do të mjaftohemi vetëm me Kur'anin dhe nuk do ta marrim fjalët e pejgamberit, nuk do të marrim fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, atëherë me të vërtet jemi bër njerëz qesharak, me të vërtet jemi bër njerëz që nuk e kemi kuptuar me të vërtet thelbin, qëllimin mbi të cilën e ka zbrit Allahu xhalla xjalalu Kur'anin famëlart, ose do të jemi hipokrit, ose do të jemi njerëz dyftyrësh, ose do të jemi njerëz jo të sinqert që pretendojmë se joja e dum fjalën e Zotit dhe kemi për qëllim për me rrezu fen islame, duke ditur shumë mirë që fjala Allahu xhalla xjalalu nuk mund të interpretohet dhe nuk mund të komentohet dhe nuk mund të sqarohet dhe nuk mund të qartësohet vetëm se nëpërmjet haditheve të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A ka mundësi të një njëri dhe të thot unë e besoj Kur'anit, unë i besoj fjales Allahut Gjelle Gjelalu dhe me që është fjal hynore vetëm atë do të zbatoj dhe pastaj fillon të interpretoj fjal të ndryshme nga ajetet kuranore, nga versetet të ndryshme me logjikën e ti, dhe pastaj thot unë nuk e marr sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. A mendon ky se është më i zgjuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasalam? Jo vetëm që nuk është më i zgjuar se pejgamberi alayhi salatu wasalam, por në të vërtetë do të shikojmë se Kur'ani famëlart nga njerëzit më të mençur dhe nga njerëzit më të zgjuar dhe nga njerëzit më të urtë që ka parë gjithë historia islame, Kur'ani nuk është sqaruar dhe nuk është qartësuar dhe nuk është komentuar dhe nuk është interpretuar vetëm se nëpërmjet fjalëve profetike të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili thot sallu kama ra'aytumuni usalli, faluni ashtu sikur më keni parë mua duke u falur. Atëherë Allahu xhalla xjalalu në Kur'anin famëlart nuk na tregon ne se si duhet të falemi, thjesht thot falni namazin. Nuk na tregon ne se sa vakte duhet të falemi, nuk na tregon ne se cilat janë kohët e namazit, nuk na tregon ne se si thirret ezani, nuk na tregon ne se si bëhet ikameti, nuk na tregon ne se sa rekate ka sabahu, sa rekate ka yleja, sa rekate ka ikindia, kështu me radhë. Të gjitha këto kush na i tregon? Na i tregon pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam, ku thot sallu kema rëjtumuni usalli, faluni ashtu si kur më kini parë më duku falur. Për në isjaron pejgamberi Muhammed alihi salatu wasalam, për të cilin Allahu Gjelle Gjelalu thot wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ate që i Zoti, ate që ju jep juve, ate që ju sjell juve Muhamedi alayhi salatu wasalam, merreni ata, qof prej Kur'anit, qof sqarim i Kur'anit, e kemi detyrë ta marrim sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Në të kundërtën, nga ato gjëra nga të cilat ju ka ndalu pejgamberi alayhi salatu wasalam, largohuni nga ato gjëra, se me të vërtetë aty është udhëzimi, më të vërtet aty është rrugdalja, më të vërtet aty është zgjidhja, sepse jo më kot Allahu xhalle xjalalu e ka sjellur Kur'anin në formë kushtetute me ligje të përgjithshme, të cilët do të detajizohen, në detaje do të shpjegohen, do të qartësohen me fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtu ne do të shikojmë sinqeritetin e vërtet, a do ta marrim sunetin me të njëjtën forcë, me të njëjtën dashuri, ashtu sikur marrim edhe fjalën Allahu xhalle xjalalu, jo se fjala Muhamedit është fjalë hynore, jo se fjala Muhamedit është fjalë e cila do të jetë mbi Kur'anin, jo, por duke ditur që fjala Allahu xhalle xjalalu nuk mund ta kuptojmë nëse nuk do të kemi pikërisht fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky është sinqeriteti i vërtet, kur ne ta besojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si profet, dhe ky profet është i fundit, dhe ky profet ka fshirë të gjithë legjislacionet e mëparshme, kur ky profet është i gjithë përfshirës për të gjithë njerëzimin, për të gjitha racat, për të gjitha vendet dhe për të gjitha kohrat deri në ditën e gjykimit, dhe se nuk mund të kuptohet Kur'ani vetëm se nëpërmjet fjalëve profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
sellem, edhe së fundi sinqeritet me pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam, është atëherë kur ne jo vetëm që e pranojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alayhi wasalam, por mundohemi ta zbatojmë atë, ta vendosim në praktik ai sa kemi mundësi, jo vetëm kaq, por duhet të jemi të sinqert po ashtu, të mjaftohemi vetëm me hadithet e sakta, sepse e dim shumë mirë që në historinë islame janë futur shumë njerëz të cilët janë munduar të gënjejnë në emër të pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam. Mirë po Allahu xhalla xjalalu kur thot inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, me të vërtet ne e zbritëm Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë. Shikojini me vëmendje, në Kur'anin famëlar nuk është përmendur pikërisht fjala Kur'an që ne e shprehem, është përmendur fjala dhikr, për kujtim, domethënë i gjithë legjislacioni islam që është kushtetuta e saj, është pikërisht Kurani i Kerimi dhe me shpjegimet e Muhammedit alayhi salatu selam, përmbushet dhe përfshihet dhe përmblidhet i gjithë legjislacioni islam, do të thotë që ashtu sikur është ruajtur Kurani i Kerim, fjala Allahut xhalla xjalalu, ashtu është ruajtur edhe suneti i pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam, andaj dhe ne duhet jemi të sigurt, duhet jemi vigjilent që të punojmë vetëm me hadithet e sakta të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe është për të ardhur keq që në literaturën islam e shqipe qarkullojnë mbi 4000 hadithe të dobta, të trilluara dhe të shpikura në emër të pejgamberit alayhi salatu wasalam, kur njerëzit kur nuk e dinë pra që këto janë hadithe të trilluara dhe të shpikura dhe mendojnë se më të vërtet i ka folur ato hadithe pejgamberi sallallahu alayhi wasalam, i marrin ato, i lexojnë ato hadithe, ndoshta i mësojnë dhe ndortojnë mbi ato hadithe shumë ligje, shumë komentime, shumë interpretime të gabuara, andaj dhe shikojmë sot çrregullimin e çka po ndodh dhe përçarjen e muslimanëve. Pse? Sepse ata nuk po kuptohen mirë tek suneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mirë po Allahu xhalla xjalalu nuk e ka lënë çështjen kaq të çrregullt. Të çrregullt janë njerëzit që nuk janë vigjilent dhe janë neglizhent në çështjen e tyre, në fenë e tyre. Mirë po Allahu subhanahu wa taala shekull pas shekulli ka çuar gjithmonë dietar të ndryshëm, të cilët e sqarojnë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, se cili është i sakti dhe cilët janë gënjeshtra, janë rrena, janë trillime, janë shpike të ndryshme nga hipokritët, nga dyftyrshit, nga munafiqët e ndryshëm. Kemi një fjalë të madhe të Imam Buhariut i cili thot: "Afdalul muslimin rajulun ahya sunnatan min sunani Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qad umitat." Njeriu më i mirë, thot Buhariu, është ai njeri i cili e ringjall një sunet të pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ringjall një traditë profetike, pasi ka vdekur, lind pyetja, a mund të vdes suneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam? Suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk vdes kurr, mirë po e ka përmendur këtë fjalë Buhariu, është i vdekur, domethënë nuk punohet me të për shkak të risive të ndryshme, për shkak të bidateve të ndryshme, edhe për shkak të keqkuptimeve të ndryshme, edhe për shkak të haditheve të trilluara dhe shpikura të cilat kanë dalur tek njerëzit ignorant, sepse njerëzit e dishëm e dinë fare qartë rrugën e tyre. Në të njëjtën kohë kuptojmë fare qartë diçka tjetër. A mos vallë Buhariu ka kundërshtu pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam, ku në hadithe profetike kur është pyetur pejgamberi alayhi salatu wasalam se cila punë është më e mirë, ka thënë koha, mfani ka thënë namazi në fillim të kohës së vet, ose ka thënë lufta për hir të Allahut xhalla xjalalu, ose ka thënë respektimi i prindërve. Pra ka ardhur pejgamberi alayhi salatu wasalam me kategori punësh të ndryshme, të cilat që të gjitha janë nga punët më të mira që njeriu mund të veprojë, mund të zbatojë në jetën e ti fetare, në jetën e ti të përditshme, për të fitu kënajsin Allahut subhanahu wa ta'ala. A ka mundësi Imam Buhariu të vi dhe të kundështoj pejgamberin alayhi salatu selam, dhe thot jo, njëriu me i mirë nuk është ai njëri i cili fal namazin në fillim të kohës, ose ai njëri i cili respekton prindin, ose ai njëri i cili shkon në luftë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Por sipas Buhariut është një person tjetër, është ai person i cili e ringjall një sunet pejgamberit alayhi salatu wasalam pas ai sunet ka vdekur. Atëherë shikojeni me vëmendje zjuarsinë, larg pamësinë dhe vizionin e gjerë të Imam Buhariut në kohën e tij.
po bëhet fjalë që nëse ne nuk dim se të kush është, nuk dim se cili është suneti i sakt dhe cili është suneti i dobët, nuk dim hadithet e sakta nga hadithet e trilluara, atëherë ne nuk dim se si do respektohet prindi, ne nuk dim se si do ta falim namazin, ne nuk dim se si do të bëhet lufta për hir të Allahut xhelle xhelalu, ne nuk dim se si do të jemi të sinqert të Allahu subhanahu wa taala në të gjitha veprat që jemi duke vepru, andaj dhe me të drejtë Imam Bukhariu thot, ndiq mirë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shikoj më të vërtetë se cili është suneti i sakt i pejgamberit alaihi salatu wasalam, atëherë do të kuptosh mirë se ku si mund të falet namazi në fillim të kohës, si do të respektohet prindi, si do të bësh luftë për hir të Allahut xhelle xhelalu me sinqeritet të plot, atëherë ti do të jesh njeriu më i mirë, nëse njeriu më i mirë dhe i dobishëm të Allahu xhelle xhelalu, nëse ti o njeri do të dish dhe do të mësosh sunetin e sakt të pejgamberit alaihi salatu wassalam. Pas një pauze të shkurtër do të vazhdojmë inshallah shpjegimin e hadithit në pjesën e dytë të emisionit. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Në pjesën e parë të emisionit folëm për shpjegimin e sinqeritetit dhe kullimit që duhet ketë besimtari musliman, musliman i vërtet, ndaj pejgamberit Muhammed alaihi salatu wassalam. Të jesh i sinqert me Allahun xhelle xhelalu, të pretendosh diçka të tillë nuk mjafton, nëse ne nuk jemi të sinqert dhe me librin e Zotit, ta besojmë atë si libër të Allahut xhelle xhelalu, të punojmë me urdhrat e tij dhe të largohemi nga ndalesat që na ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famular. Edhe nëse pretendojmë sinqeritet me Zotin, sinqeritet me librin e Allahut xhelle xhelalu, kur nuk do të jemi të tillë nëse nuk jemi të sinqert në të njëjtën kohë me pejgamberin Muhammed alaihi salatu wassalam. Kur ta besojmë si profet, i fundmit në vargun e profetëve, i do të jetë profet deri në ditën e gjykimit për të gjitha vendet dhe për të gjitha njerëzit, dhe s'mjaftohemi vetëm me kaq. Por Zoti na ka urdhëruar që të marrim dhe të ndjekim rrugën e tij, të zbatojmë sunetin e pejgamberit alaihi salatu wassalam, ajsa kemi mundësi. Ashtu dhe Imam Bukhariu na kujtoi me një fjalë tepër të bukur që njeriu më i vlefshëm, muslimani më i vlefshëm, është ai i cili e ringjall një sunet pejgamberit alaihi salatu selam pasi ka vdekur. Suneti nuk vdes kur, por ka vdekur në praktik, ka vdekur në realizim, ka vdekur në jetën e përditshme nga shumica e njerëzve, nga ignorantët e nga ignorantët e muslimanëve. Andaj dhe prej sinqeritetit pejgamberit alaihi salatu, prej sinqeritetit që do të kemi ndaj pejgamberit ton Muhammedit alaihi salatu wasalam, është që të mjaftohemi vetëm me hadithet e sakta dhe në të njëjtën kohë të mundohemi çfarë do lloj praktike fetare, çfarë do lloj praktike të pejgamberit Muhammed alaihi salatu wasalam ta shfaqim dhe ta zbatojmë në jetën tonë të përditshme, duke filluar nga sunetet më të lehta që janë mustahabe, janë të pëlqyeshme. Le të zbatojmë nëse kemi mundësi të zbatojmë, sepse do të fitojmë kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Tani do të kalojmë tek kategoria tjetër për cilën thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, masi të jemi të sinqertë me Allahun, me librin e tij, me dërguarin e tij Muhammedin alaihi salatu wasalam, do të jemi të sinqertë dhe të kulluar me kë? Vjen gjëja e katërt që ka përmend pejgamberi alaihi salatu wasalam, prisit e besimtarve. Çfarë janë prisit e besimtarve? Shikoni me vëmendje një hadith që në transmeton Imam Ibn Khuzejme në Sahihun e tij dhe Hakimi nga Ebi Umamet El Bahili, thot pejgamberi alaihi salatu wasalam: "U'budu rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum." Thot, adhurojni Zotin tuaj, falni 5 namazet tuaja. Pasaj thot, agjërojni muajin tuaj, do të thënë Ramazanin, wa addu zakata amwalikum, dhe kryeni atë detyrën që keni ndaj pasurisë, do të thënë duke dhënë zakatin. Fund fare thot, wa atiu dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum, dhe binduni udhëheqësave tuaj në mënyrë që të hyni në xhenetin e Zotit tuaj. Pejgamberi alaihi salatu selam bindje ndaj udhëheqësave e ka lidhur ngushtë me tre gjëra të tjera: adhurimin ndaj Allahut xhelle xhelalu nëpërmjet namazit, nëpërmjet agjërimit dhe nëpërmjet zakatit. Menjëherë mas tyre tre punëve madhore vjen
bindja që do të kemi ndaj udhëheqësve musliman. Pse e ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam? Sepse namazi nuk do të kryhet ashtu siç duhet. Namazi nuk do të ketë vërtetësinë e vet, edhe muslimanët nuk do të mbrohen në fenë e tyre për ta falë lirshëm namazin e tyre, nëse nuk do të kenë të parë, nëse nuk do të kenë udhëheqës, nëse nuk do të kenë shtet, nëse nuk do të kenë fuqi, nëse nuk do të kenë politik. Ashtu dhe zekati do shkojë dhe do të vijë pa bereqet, pa begati, pa bekim, nëse ne e çojmë zekatin nuk dimë se ku e çojmë. Mblidhemi 10 vet këtu, e marrim dhe jam një fukarajt këtu, ndërkohë që kanë 9 fukarin të tjerë dhe nuk kanë marr asgjë. Shteti Islam, udhëheqja, i bindemi atyre, e mbledh zekatin e gjithë njerëzve dhe e ndan sipas kategorive të drejta me të cilët merret me fjalë, me politikat e ekonomisë, me politikat fiskale, me politikat e shtetit, me gjithçka që lidhet me monedhën, me ekonominë, me lekët, me kështu me radhë. Pra bindja ndaj udhëheqësve nuk lidhet thjesht që po të thotë bëje këtë punë dhe e bëra, është lidhet ngushtë me ndërtimin e një shteti, lidhet ngushtë me një ndërtimin e një shoqërie, lidhet ngushtë me mbrojtjen që ne do t'ja bëjmë muslimanëve nëpërmjet kujt, nëpërmjet udhëheqës, nëpërmjet shtetit, nëpërmjet politikës, ekonomisë dhe kulturës që vjen, nëse kemi një shtet të shëndosh, nëse kemi një shtet të sinqertë. Në të njëjtën kohë, pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk e lidh çështjen me sinqeritetin e udhëheqës ndaj njerëzve, por e lidh me sinqeritetin e njerëzve ndaj udhëheqës. Pse? Nëse njerëzit janë të sinqert, do të zgjedhin njerëz të mirë, dhe është më e mundur pastaj, dhe në shumicën e rasteve kemi më shumë shanse që udhëheqësit të udhëheqin ashtu siç duhet. Pra nga populli vjen, nëse populli është i keq, do të ketë udhëheqës të keq. Këtë është ajo që ne po vuajmë sot. Nëse po ankohemi prej udhëheqës që ata janë po merren me korrupsion, po merren me hajni, po merren me hajdutllige, po merren me padrejti, po merren me zullume të ndryshme, mos u ankoni o njerëz, sepse vetë i keni zgjedhur dhe asnjëherë mos thuaj që nuk e njihja. Njeriu nuk duket se hatje japim votën tani se inshallah ky do të na bëj punë të mira më vonë. Jo, do ta njohësh, a është njeriu që gënjen? A është njëri që e manë premtimin, a është njëri i sinqert, a është njëri i but, a është njëri i mëshirëshëm, a është njëri që ka dhe mëshuri për krijesat Allahut Xhelle Xhelalu, edhe mbi të gjitha, a është njëri rob i nënshtruar ndaj Zotit plot fuqishëm që e krijoi, nësi ka këto cilësi, ai do të jetë udhëheqës i mirë. A nëse nuk i ka këto cilësi, atëherë ky mund të pretendojë se është politikan i zgjuar, është politikan i mirë. Mirë, po politika sot në shumicën e rasteve lidhet me mashtrime, lidhet me dinakëri, lidhet me lloj-lloj punësh të tjera të cilët nuk i shkojnë për shtat një muslimani të drejtë dhe një burri të mirë. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam e lidh sinqeritetin fillimisht me popullin. Populli duhet të jetë i sinqert në zgjedhjen e tyre, masi ta zgjidhi pasaj të parin, duhet i bindet të parit të tyre, se nëse janë të gjithë një grusht i vetëm, një dorë e vetme, kundrejt një të parit të vetëm, atëherë do të jetë një shtet hirënd, një shtet me prestigj, një shtet me autoritet që do të ketë autoritet jo vetëm në fshinjët e tij, por në mbar arenën ndërkombëtare, kur njerëzit do të meritojnë ai shtet, do të meritojë atë që i ka caktu Allahu Xhelle Xhelalu në përmes sinceritetit dhe aftësive që kanë këta njerës. Kjo është përsa i përket prisave. Në fund, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mbyll krejt hadithin me sinceritetin dhe kullimin të imi të kulluar dhe sinqert me masën e gjerë të muslimanve. Asnjëherë mos mendoni se nëse i falësh Allahut Xhelle Xhelalu ndoshta edhe 5 herë në xhami, mundohesh të lexosh vazhdimisht Kur'anin duke bërë khatme, mundohesh të zbatosh dukshëm disa prej suneteve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe nëse kemi shtet islam i bindesh udhëheqësve, nëse nuk ke shtet islam nuk ke se kujt i bindesh sepse shumica janë mashtrues, atëherë mos mendo se je adhurues. Lexuesi i Kur'anit dhe ndjekësi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, nëse ti o musliman nuk je i sinqertë me krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Jo më kot, në një hadith që transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Enesi radhiyallahu anhu, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbi li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk do të besoj mirë ndonjëri prej jush dhe s'do ta plotësoj pra besimin ndonjëri prej jush derisa të doj për
për vëllahun e ti musliman, atë që don për vete, derisa të doj për muslimanët e tjerë, atë që dëshiron dhe për vete. Dhe kjo do të thotë se, nëse vetëm ky hadith i pejgamberit alayhi salatu selam do të zbatohej, atëherë do të shpëtojmë më të vërtet nga sëmundjet shkatërruese të zemrës. Nëse Allahu xhelle xhelalu një njeriu t'i ka dhënë mirësi, i ka dhënë bekati, ne s'duhet të kemi zili, por duhet të themi o Allah, shtoja mirësitë atij personi dhe në të njëjtën kohë ke të drejtën tënde të thuash o Zot, ashtu sikur i dhe mirësia ti, më jep mirësi dhe mua, ashtu sikur bekatove atë, më bekato dhe mua, ashtu sikur bekove atë me beko dhe mua, atëherë ti këtu je treguar i sinqert me çfarë, me vëllahun musliman, sepse nuk e zili për te, nuk e smir, nuk e inat, nuk e xhelozi, nuk e urrejtje, dhe në të njëjtën kohë ke ruajtur zemrën e pastër për brenda, shpirtin e pastër, dhe është më se normale që ti lutesh Allahu xhelle xhelalu, o Zot, më jep begati mua ashtu sikur i ke dhënë atij. Do të largohesh nga streset, do të largohesh nga hallet, do të largohesh nga sikletet, do të largohesh nga problemet, do të largohesh nga lodhja psiqike, nga lodhja e zemrës, nëse vërtet ti dëshiron për vëllahun musliman, atë që dëshiron për vete, për ndryshe, nuk do të kesh mundësi o musliman të realizosh qetësinë shpirtërore nëse vërtet do të jesh i pushtuar nga sëmundjet e zemrës. E zemrës andaj dhe i sinqert i vërtet, nëse don të tregosh i sinqert me Allahun xhelle xhelalu, me librin e Zotit, me pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam, kjo gjithë kjo është e kushtëzuar në, kur ti të jesh i sinqert me krijesat Allahut xhelle xhelalu, jo më kot pejgamberi Muhammed alayhi salatu selam thot in athqal ma yudau fi mizanil abdi yawm al qiyama khuluqul hasan, vërtet gjëja më e rëndë që do të peshoj në peshorën e robit në ditën e gjykimit është morali i mirë, sjellja e mirë. Pse është më e rënda? Sepse ti mund të falësh namaz, namazi është më e madhe se kjo, mirë, por nuk të vlen namazi ty tek Zoti nëse nuk sillesh mirë me njerëzit, nuk të vlen agjërimi nëse nuk din se si të sillesh me njerëzit, nuk të vlen ty adhurimi nëse i bën padrejti krijesave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj dhe ky hadith madhështor është unik dhe gjithë përfshirës në të gjithë në 5 gjërat që përmendi pejgamberi alayhi salatu wasalam, nëse ne përfundimisht do të jemi të sinqertë jo vetëm me Zotin, jo vetëm me Kur'anin, jo vetëm me pejgamberin salam, jo vetëm me hadithit, por me të gjithë muslimanët, atëherë themi me plot gojen që inshallah nëse zbatojmë të gjitha këto që përmendëm, do të jemi të sinqertë tek feja e Allahut xhelle xhelalu, ku do të fitojmë kënaqësinë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe për rrjedhoi do të na bëj Allahu xhelle xhelalu të përjetojmë shpërblimet e përhershme në xhennetet e larta në ditën e gjykimit. Elusim Allahun xhelle xhelalu të na falë mëkatet tona, të na mëshirojë me mëshirën e tij të gjerë dhe të na bëjë prej njerëzve të sinqertë në fen e ti, në të gjitha kategorit që përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin.